sot po vuajmë depresionin e informacionit të tepruar. Profeti Muhammed s.a.s. një dua të veçantë që unë sa herë meditoj më rrin qeth. Thotë o Zot, më jep prej dijes së dobishme dhe më ruaj nga dija e padobishme. Kanë thënë dietarët, më ruaj sepse dija e padobishme pashmangshmërisht e çon njeriu që të veprojë me të. Informacioneve që dalin në internet, të videove të kota, është një lloj përtatësie e përgjithshme që e ka kapur rinin. Një njeri sot shikon jetën e dikujt tjetër atje dhe në një farë formë dihet i pavlefshëm se thotë unë nuk do arri kurrë këtë jetë sado që të përpiqem, ndërkohë që ai ka mundësitë e tij, ai ka të strukturën e tij sociale të ndërtuar dhe duhet të punojë me të. Po ai nuk është fokusuar te realiteti i tij këtu. Njeriu është mashtruar me idenë që ai ka kohë, apo ai do të ketë fundësisht energjitë që ka, po shëndetin që ka, e nuk është e vërtetë. Për këtë arsye, njeriu duhet të shpenzojë energjitë e tij në ato rrugtime të cilat janë të dobishme për të. Përpjekje që atë e zhvillojnë si njeri, e afrojnë me Zotin, e përmirësojnë si besimtar, sepse koha ikën dhe rinia kalon. Dhe ashtu siç përmendi dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, koha dhe rinia janë gjëra për gjërave për të cilat ne do të pyetemi ditën e gjykimit.